Turizem mjeksor është ky një term që kohët e fundit është gjithmonë më prezent në realitetin shqiptar e që po kthehet në një tendencë duke renditur Shqipërinë në listën e vendeve ku të huajt udhëtojnë për të kryer shërbime mjekësore. Në fillim ishin emigrantët ata që zgjidhnin vendlindjen për të kryer disa shërbime, të cilat tek ne kishin kosto më të ulët në raport me vendin ku ata ishin rezident. Më pas edhe qytetarë të huaj u kthyen udhëtarë që zgjidhin Shqipërinë, jo thjesht për disa ditë pushime në Bregdet, por për të marrë shërbime specifike shëndetësore, estetike apo dentare. Mjeku Elton Peçi na tregon se në fakt trendi i pacientëve që vijnë nga jashtë për të kryer fertilizim në Shqipëri, po shënon rritje veçanërisht gjatë viteve të fundit. Në Spitalin Amerikan fekundimi in vitro është në shërbim të pacientëve që prej vitit 2009. Dhe është një procedurë e cila po gjen gjithnjë më shumë numra dhe po vjen në shërbim pacientëve si nga Shqipëria, po edhe pacientëve të huaj kohët e fundit. Sidomos në 2 vitet e fundit ne kemi një trend të pacientëve që vijnë nga jashtë kufive. Tashmë njerëzit kanë më tepër akses në informacion, e marrin më shpejt informacion dhe gjithsecili bën edhe një llogaritje të kostove të trajtimit me shanset për sukses dhe bën një balancim të këtyre kushteve dhe mund të bëjë zgjedhjen që i konvenon më mirë. Nëse do krahasojmë kushtet financiare që një pacient duhet të paguajë në Evropë, to janë shumë herë më të shtrenjta se sa në Shqipëri. Për shembull, një fekundim in vitro në Angli kushton diku tek £15,000, ndërkohë që në Amerikë kushton diku tek $30,000. Ndërkohë që në Shqipëri këto çmime janë shumë herë më të ulta. Plus edhe nga ana cilësore ne kemi të njëjtat nuk ofrojmë asgjë më mangët se sa jashtë kufive. Por sa përket aspektit cilësor, jemi në të njëjtat nivele. Mundësitë e gjera të shpërndarjes së informacionit dhe veçanërisht punësimi i mjekëve apo kirurgëve të huaj në spitalet dhe klinikat private, së fundi ka bërë që në vendin tonë, qytetarë të huaj të vinë për të kryer ndërhyrje apo trajtime estetike, si mbjellja e flokëve, operacionet e hundës, të dobësimit e të tjera. Doktoresh Elna në qendrën Anasa pranë Spitalit Ygea na tregon se veçanërisht në stinën e verës, numri i pacientëve që vijnë nga jashtë është shumë më i lartë, pa haruar emigrantët që kohën e qëndrimit në Shqipëri e shfrytëzojnë edhe për trajtime mjekësore. Në klinikë ka pacient qoftë shqiptarë, qoftë të huaj që paraqiten në klinikën tonë, janë pacientë të cilët jetojnë jashtë dhe vinë gjatë periudhës së pushimeve, por njëkohësisht edhe shumë të huaj që jetojnë në Shqipëri. Në klinikën Anasa, në Spitalin Ygea, ne gjithmonë më shumë fusim aparatura bashkëkohore. Një ndër aparaturat më të fundit është aparatura që ne kemi marrë për konturimin, si të pjesës së fytyrës, por edhe të trupit. Është një aparaturë e cila mundson konturim pa ndërhyrje kirurgjikale. Shërbimet të tjera që ofrohen në klinikë janë të shumta, ato shërbime që mund të bëhen në periudhën e verës, ku mund përmendim mezoterapin, filler, botoksin, janë procedura që mund kryen mjaft mirë në këtë periudhë. Ndërkohë në klinikën Vivja pranë Spitalit Amerikan, mësojmë se preardhja pacientëve të huaj që zgjedhin këtë klinik është kryesisht nga vendet fqinje. Më shpesh ne kemi pacient të huaj ose klient në këtë rast që vinë nga vendet fqinj, por jo vetëm, nga Italia ka shumë. Trajtimet më të përhapura dhe ato trajtime që përzidhen më së shumti nga pacientët e huaj, por jo vetëm, janë trajtimet e konturimit të trupit nëpërmjet teknologjisë, nëpërmjet aparaturave, siç është skull sculpting, që është një aparaturë bën reduktimin e masës djamore në zona të caktuara. Gjithashtu dhe Accent Prime është një aparaturë e re që ne e kemi futur së fundmi në klinikën Vivja, që redukton dukshëm celulitin dhe teksturën e lëkurës. Këto janë të trendet e momentit, duke qenë se është sezoni veror, por nuk duhet lënë pas edhe trajtimet për rigjenerim dhe rinin të lëkurës. Këtu futen fillerat, mbushësit kozmetik që janë shumë të kërkuara, gjithashtu mbushësit kozmetik për buzët, për jo vetëm, për mollzat, për konturimin e mjekrës. Por cilat janë arsyet për të cilat një pacient i huaj zgjedh të marrë shërbime mjekësore në Shqipëri? Duket se tarifat e ulta nuk janë i vetmi motiv që i bind. Tashmë jo vetëm bashkëqytetarët tanë që jetojnë jashtë për arsye të tyre të emigrimit, por edhe qytetarët të Bashkimit Evropian kanë filluar të vizitojnë ndjeshëm klinikan dentare në Shqipëri. Kjo për arsye të dy komponentëve kryesorë që ndërthurën, që është shërbimi dhe kualiteti i lartë
dentar që ndodhet në klinikën tonë dhe çështja e çmimit, i cili është mjaft i leverdishëm për sa i përket kostos dentare që ato do shpenzojnë për të marrë shërbimin e tyre dentar. Në klinikën tonë janë dy faktorë kryesor. E para është që ndodhet brenda kushteve spitalore, gjë e cila e bën tejet të kontrolluar për sa i përket higjienës që ndodhet nën protokollin spitalor. Dhe e dyta edhe teknologjia gjermane që mbart klinika për çdo pajisje dhe aparaturë që ndodhet në klinikë janë të gjitha Sirona, që është lider botror në fushën e pajisjeve dhe materialeve dentare. Mjekët pohojnë se vitet e fundit përveç stomatologjisë apo estetikës, pacientë shumë të udhëtojnë nga vendet e Bashkimit Evropian edhe për trajtime okulistike dhe veçanërisht ato me lazer, që në Shqipëri kanë një kosto shumë më të ulët për të njëjtën cilësi. Ndërkohë, mjekët pediatër vërejnë një tjetër fenomen. Është fjala për emigrantët, të cilët gjatë qëndrimit në Shqipëri përfitojnë për të kryer ekzaminime check-up për fëmijët e tyre. Unë kam për disa vite që punoj në spitalin amerikan dhe ajo që më ka rënë në sy vitet e fundit është shtimi i numrit të fëmijëve gjatë periudhës së verës kryesisht ose periudhave të pushimeve. Është periudhë që në fakt më shumë emigrantët apo shqiptarët që jetojnë në vendet e tjera zgjedhin që përveç pushimeve të bëjnë kontrollet ose check-upet e fëmijëve të tyre në vendin tonë. Domethënë dhe një fëmijë mund të bëjë një check-up? Patjetër, edhe një fëmijë duhet, jo mund të bëjë, duhet të bëjë një check-up, sepse check-upi është një kontroll për vlerësimin e gjendjes së përgjithshme të individit dhe fëmijët po ashtu që kanë nevojë, sidomos që pas vitit të parë. Që pas vitit të parë është e nevojshme që fëmia të bëjë kontrollet për të parë se si është rritur dhe zhvilluar, që është më e rëndësishme pas vitit të parë të jetës dhe më pas to check-upet duhen bërë të paktën çdo 2 vjet dhe në mosha të caktuara përveç kontrolleve të përgjithshme vizitës së pediatrit dhe kontrolleve të analizave të gjakut, urinës, ekzaminimeve imazherike që janë ekot e ndryshme kryesisht abdominale, janë dhe kontrollet me specialistët që janë okulistët apo audiologët. Në Spitalin e Gea, doktor Dritan Dushaj na thotë se cilësia është një kriter i rëndësishëm për pacientët që vinë nga jashtë, ndërsa deklaron se shumë shpejt, një garanci më shumë për pacientët e këtij spitali do të jetë certifikata GCI, një akreditim ndërkombëtar që konsiderohet si certifikata e artë në kujdesin shëndetësor. GCI është certifikata që certifikon që ne ofrojmë një institucion shëndetësor ofron standardet më të larta të kujdesit e të ofrimit të kujdesit shëndetësor për pacientin. Certifikohet që një institucion shëndetësor ka fokus rritjen e sigurisë pacientit dhe cilësisë shërbimit, sipas standardeve që ofron kjo certifikat. Ne aktualisht jemi në proces akreditimi. Por, ndërsa pacientë të huaj tashmë kanë si alternativë mjekësore disa shërbime të veçanta në Shqipëri, mjeku Ledio Bregu na thotë se fatmirësisht pacientëve shqiptar tashmë nuk u duhet udhëtojnë jashtë për disa trajtime të rëndësishme të tumoreve, pasi pajisjet e teknologjisë avancuar u japin atyre mundësinë të trajtohen me të njëjtat parametra edhe në Shqipëri. Trajtimi në radioterapi në ditët e sotme bëhet me akselerator linear. Teknika e parë që është bërë në departamentin tonë ka qenë teknika e 3D-s, por në 2014 ne kemi futur teknikën e re që është teknika IMRT. Është një teknikë që të jep mundësinë për të rezatuar për të dhënë doza më të larta rezatimit të tumorit dhe për të mbrojtur organet e riskut. Pra, për momentin ne jemi duke përdorur teknikën e 3D-s dhe teknikën e IMRT-s. Teknika që përdoren në pjesën dërmuese të klinikave në perëndim. Aktualisht jemi duke investuar për të marrë një akselerator të ri linear, i cili praktikisht do i bëjë të gjitha. Pra jo vetëm teknikën e 3D-s dhe të IMRT-s, por teknikën e radiokirurgjisë, të stereotaksisë dhe vimat. Kjo është një aparaturë, është fjala e fundit të shkencës, pra praktikisht nuk ka ardhur akoma, i bie që të jetë e vitit 2020, po themi, dhe është një aparaturë që është komplet e digitalizuar dhe bën pikërisht këtë gjë, duke përshpejtuar trajtimin, duke dhënë një rezatim më të madh për njësinë e kohës dhe shumë preciz, t'i jep një dozë shumë të lartë të tumori dhe nuk e efekt ansore sepse praktikisht nuk i rezaton organet e tjera fare. Por ndërsa Stina e Verës
nxit dëshirën për të udhëtuar e njëkohësisht agravon disa tipologji sëmundjesh, mjekët këshillojnë njëritë të vëmendjes për të shmangur pasojat fatale. Gjatë periudhës verës, si dhe gjatë periudhës së dimrit, ku kemi ndryshime të temperaturave, që janë temperaturat ekstreme, si të larta ashtu dhe të ulta, për shkak se stroku është i lidhur ngushtë me problemet kardiake dhe ndryshime të vlerat të tensionit dhe të ritmit të zemrës, normalisht këto lloj patologjish gjatë periudhës së verës dhe të dimrit janë çik më të shpeshta se në periudha të tjera. Shenjat e strokut janë të ndryshme dhe varen nga zona e trurit të goditur. Shenjat më të shpeshta janë paralizat, të cilat janë të dorës së këmbës, devijimet e këndit të buzës, ndryshimet e të folurit, humbjet e menjëhershme të ekuilibrit, humbjet e shikimit, humbja e vetdijes mund të jetë shenjë e strokut. Gjëja vetme që mund bëjnë është të emërojnë sa më shpejt një ambulancë ose nëse janë afër qendrave të urgjencës mjekësore, të drejtojnë sa më shpejt në qendrat të urgjencës mjekësore, ku do bëhet vlerësimi i saktë i simptomave dhe trajtimi në mënyrë të përshtatshme. Në spitalin tonë ne kemi një reanimacion polivalent, pra ku ofrojmë shërbim për një larmishmëri patologjish, cilat i rrezikojnë jetën pacientit, një reanimacion i standardeve bashkohore, ku në saj të ekipit të specializuar dhe faciliteteve të tjera, ne jemi në gjendje që t'i ofrojmë shërbim cilësor dhe me standarde pacientëve për patologji të ndryshme, duke fillu nga patologjit kardiake, patologjit cerebrovaskulare, problemet me ishemit, me strokun, si dhe një shërbim domethënë të specializuar dhe për patologjitë e tjera dhe për sëmundjet e tjera, të cilët mund t'i rrezikojnë jetën një pacienti në kushte dhe në rrethana të caktuara. Në raste problematike, dhënia e ndihmës së menjëhershme dhe pavonesa është vendimtare, sikurse mjekët shpjegojnë. Ndaj shërbimi i urgjencës ka një peshë të rëndësishme. Një telefonat mund shpëtoj jetë, e bën diferencën e madhe. Urgjenca spitalike duke pasur stafin e kualifikuar, ambulancat e mirëpajisura, ofrojmë shërbimin nga veriu në jug. Në gjithë pikat ku kërkohet ndihmë, kemi kontaktet me pikat e ndryshme ku ka turistë që kemi vendosur me pika turistike dhe përmes telefonatës ambulanca jonë shkon on site në vend, duke ofruar cilësinë e shërbimit maksimal dhe sigurinë për transportin e pacientit për ta sjellë pranë institucionit tonë. Sigurisht që ambulanca është e mirëpajisur, me gjithë pajisjet e nevojshme deri në nivel reanimacionit lëvizshëm me personel të trajnuar dhe të kualifikuar, mjekë dhe infermierë. Në varësi të rastit ne bëjmë triazhin përmes telefonit për t'i ofruar sigurinë maksimale pacientit në varësi të rastit që na paraqitet për evakuim. Në spitalin tonë ka ardhur në rritje trendi i pacientëve të huaj edhe bashkëpunëtorëve, kompanive, sigurimeve me të cilat bashkëpunojmë dhe që kërkojnë asistencën e ndihmën tonë. Shërbimi i urgjencës është 24 orë, është i mbuluar me gjithë specialistët që janë në vend, është në spital, kemi kirurg, kemi internist, kemi kardiolog, kemi shërbimin e ginekologjisë, kemi shërbimin e pediatrisë. E ndërsa vera kulmon dhe agjencitë e udhëtimit nuk ngurojnë të joshin udhëtarët me ofertat e tyre, së fundi sitet të shumta në internet po promovojnë dukshëm edhe turizmin mjekësor në Shqipëri.